Nga firi aty ku ka zhvilluar një takim me punonjës të doganave dhe tatimeve, Ministri i Financave Arben Ameta u shpreh se biznesi i madh do të jetë në fokus të fazës së dytë të aksionit kundër informalitetit, por nuk do të lihet jashtë dhe biznesi i vogël. Sigurisht që brenda planit operacional, fokusi sërish do të jetë dhe biznesi i vogël, do të fokusohemi me kampione, tek i madhi dhe tek i vogli, dhe kampionet sigurisht, ashtu siç janë tek biznesi i madh dhe të biznesi i vogël, do të jenë edhe në rajone të ndryshme. Arben Ameta i kërkoi sipërmarrësve rekomandime për lehtësimin procedural, pasi paketa fiskale 2017 nuk do të ketë rritje taksash. Ne nuk do të bëjmë më ndryshime taksa. Edhe aksiza e planifikuar në 1 janar nuk do të bëhet. Nuk do të ketë ndryshim aksize. Dhe besoj që e vetmja paketë fiskale do të jetë ajo që unë përmenda, që janë përmirësimi i procedurave. Ametaj po ashtu është shprehur se së shpejti financa do të lançojë një aplikacion që do të quhet tatim paguesi digital. Përmes këtij aplikacioni, qytetarët mund të komunikojnë me tatimet dhe doganat nga celulari, përmes qendrës operative në Ministrinë e Financave, sipas tre kategorive kryesore, që janë pyetje, sugjerim dhe denoncim.